Jemi rikthyer në studio, kryetari i Parlamentit Grek i ka dorëzuar mes ditën e së hënës presidentes së vendit dosjen me rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve parlamentare në Greqi, ku konservatorët e Kyriako Mitsotakis kanë triumfuar për tej parashikimeve me 20.79% të votave dhe 146 mandate në parlament, duke shtuar fuqinë e tyre krahasuar me 4 vjet më parë me mbi 150.000 vota. Lideri konservator Mitsotakis, pasi ka marrë mandatin për të krijuar qeverinë, ka deklaruar se kthen atë mbrapsht, duke ju hapur rrugë zgjedhjeve të reja, ku pretendon të marrë shumicën parlamentare dhe të drejtojë vetëm Greqinë. Emilio Çika, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, është me mua në studio për të folur për gjithë këto zhvillime në Greqi. Emilio, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, mirëmëngjes. E papritur kjo fitore e Mitsotakis, ka pasur fitore të tjera kaq të mëdha në mandatin e dytë, duhet të thënë. Që prej 74-s nuk ka patur një, të paktën një diferencë, nuk ka patur një diferencë të tillë ndërmjet dy partive kryesore. Kështu që ishte një rezultat i cili mund ta them me gojë plot që surprizoi edhe vetë demokracinë e re dhe kryeministrin e vendit. Edhe pse pritej një rezultat i cili të ishte në favor të partisë në pushtet, nuk pritej të kishte një diferencë të tillë. Kështu që duhet thënë me gojë plot që sondazhet nuk arritën fare ose ishin jashtëzakonisht shumë larg asaj që është aty që është rezultati përfundimtar i zgjedhjeve. Edhe pse deri në ditët e fundit para zgjedhore tregonin një avantazh, por jo një avantazh që mund të çonte në rreth 20% më shumë të partisë së parë me partinë e dytë. Një rezultat ja vlen për të analizuar gjithashtu është rezultati i partisë së tretë, Pasokut, i cili arriti që të ketë një rritje në atë që është vota proporcionale e përgjithshme kundrejt tij, por edhe në numrin e deputetëve që shtojnë në parlamentin grek. Gjithashtu mund të themi edhe për Partinë Komuniste, e cila u rrit deri diku, por është pak a shumë në nivellet e përhershme që një parti, që kjo lloj partie ka në elektoratin grek. Rreth 20% Siriza, mbi 11% ishte PASOK, po shkojmë drejt kthimit në të historisë, pra kthimit në histori, PASOK po zë vendin e vet, Siriza e mbaroi misionin. Është një pyetje që ka filluar të shtrohet dhe gjithë, ose të paktën, deri në datën 25 që do jenë zgjedhjet e reja në Greqi, do jetë lufta kryesore pse kush do marri ose kush do jetë forca e dytë në vend dhe kush do jetë opozita kryesore kundrejt partisë të Zotit Mitsotakis. Nga ana tjetër duhet thënë që ajo që e rriti PASOK-un është edhe qëndrime që mbajti ose qëndrime më të qarta programore kundrejt partisë në pushtet, por edhe kundrejt Sirizës nga ana tjetër. Duhet patur parasysh edhe diçka tjetër. Sistemi politik grek është mbështetur tradicionalisht ose ka qenë, flasim për pas periudhën e Jundës Ushtarake, është mbështetur kryesisht në një sistem dy partijak, që ka qenë me rotacion demokraci e re dhe PASOK. Kurse kriza greke është ajo që thjeu atë që është sistemi i politik, dhe jo vetëm politik, por me që po flasim për të, thjeu dhe krijoi dhe ose në mos krijoi nxori në pah partitë të cilat ishin me një elektorat të vogël, si që shte dhe Siriza, ishte një parti e 3%-qit, u zhdërua në një parti pushteti. Kështu që flasim ose zgjedhjet, si që thash, do na tregojnë se kush do jetë, ose lufta me madhe tashmë do betë, kush do jetë forca e dytë. E ka të sigurt demokracia e re që mund të fitojë shumicën e nevojshme në raundin e dytë? Ajo që ishte mund të humbas vota duke qënë se mund të quajnë të sigurt? Ajo që ishte veçoria e këtyre zgjedhjeve ishte sistemi zgjedhor. Një sistem zgjedhor ndryshe të paktën me atë që është mësuar elektorati grek, që është një sistem i bonuseve për partinë e parë, ishte propozuar nga partia e dytë ose partia e opozitës dhe me sa duket ishte diçka që nuk i eci. Nuk i eci dhe jo vetëm nga sistemi zgjedhor, por edhe nga, të themi, nga një program i cili nuk ishte i qartë dhe nuk ishte konkret dhe kishte problematika për të sulmuar programin e partisë së parë, të demokracisë së re. Nga ana tjetër, kthehemi në një sistem zgjedhor i cili është tashmë
elektorati grek është i familiarizuar, jep dhe mbështet partinë e parë për të krijuar qeverisje e vetme dhe në përgjithësi për të patur, logika është që të ketë një parti e vetme të ketë pushtetin në mënyrë që të jetë një qeveri e fort dhe mos të ketë ndikim programor nga partit të tjera, me ajo që për logaritet nëse votimet do shkojnë paka shumë në këtë loj trendi, partia e parë e zotit Mitsotakit do ketë një shumic, le të themi, absolute, mund të shkojnë 160-180 deputet, që kontrolon plotësisht parlamentin grek edhe jetën politike, edhe në rastin e presidentit mund të ketë mund të ketë të zgjedhë vetë presidentin, edhe pse në Greqi kjo lloj politike nuk para zbatohet sepse presidenti zgjidhet konsensuale dhe ka mbështetjen e të gjithë partive. Siriza lindi nga zhgënjimi, do më të në u fuqizua si nga zhgënjimi dhe nga depresioni madh që kaloi Greqia ekonomik, por ndoshta kaq është mundësia saj për të ofruar, se jo gjithmonë shkëlqejnë parti që dalin në mënyrë aksidentale, po them se. Është për të parë, nuk mund të them që është dhe kaqja aksidentale, është ishin ndodhi historike në Greqi, kriza greke do ngelet në histori dhe ka për të zgjatur ose efektet e saj po zgjasin dhe ka për të zgjatur akoma dhe shumë vite, edhe pse ekonomia greke ka rimarë veten, ka dalë në tregje, por ndikimi në jetën e përditshme të qytetarit është i madh. Dhe jo vetëm në aspektin ekonomik, por në të gjithë edhe atë social në përgjithësi dhe politik rrjedhimisht. Nuk mund të them se do jetë një parti e cila mund do zhbëhet apo do uli elektoratin e saj në mënyrë kaq drastike sa që për 20 ditë të zhndërohet. Të zhndërohet në një parti. Jo për 20 ditë, po them për... Në të ardhmen ngelet për të parë, por në zgjedhjet e ardhshme flasim për të humbi një elektorat nga 20% të shkojnë në 3% është pak sa e vështirë, që të kthehet në atë që është ose që ka qenë shtrati tradicional i saj, që me shkëputjen që ka patë nga partia komuniste greke. Kjo është edhe historia e Sirizës, një shkëputje, një fraksionim i partisë komuniste, e cila krijoi edhe një konglomerat partish. Siriza është shndëruar së fundmi në një parti unitare, ka qenë një, le të themi, grupim, qëndrimesh dhe partish të cilat kanë patur një objektiv të vetëm dhe u zhndërua si parti pushteti ose u reformatua në mënyrë që të zhndërohet në një parti pushteti. Dhe sigurisht që edhe qëndrimet të cilat kanë mbajtur kanë ardhur duke u zbutur, në thonjza po e them këtë, nga qëndrimet e saj fillestare, sepse partitë e pushtetit gjithmonë do hedhin pak ujë në verën e tyre në mënyrë që të bëjnë roze, të paktën kur flas për partitë e majta. Kështu që ishte detyruar kundrejt një Evrope e cila ishte tëra neoliberale dhe me qëndrime të caktuara të vazhdon të ndryshonte paksa kah dhe të formatoje në atë që është Siriza e sotshme. Problemet kryesore të Sirizës në këto zgjedhje nuk kanë qenë kryesisht me programin e saj. Programin e saj e cila dhe me zërat të cilat nuk kanë qenë unitar, duke qenë, si që thash, një parti e cila në të shkuarën ka patur gjithmonë zëra të ndryshëm ose fraksione brenda saj, nuk është mësuar ende të ketë një zë të fortë, të vetëm dhe unitar. Në këtë logjik ka patur gjatë gjithë fushatës zgjedhore, ka patur zëra të rëndësishëm të këtyre fraksioneve, le të themi, ose të ish fraksioneve të cilat kanë mbajtur qëndrime edhe të ndryshme ose jo dhe kaq koherente kundrejt programit zyrtar të partisë. E kuptoj. Sa shanse ka që Pasoku të kalojë partia e dytë në këto zgjedhje? Pasoku ka marrë pati një rritje afro 12%. Ka patur një rritje të vlerësueshme. Nuk do thoshja një rritje jashtëzakonisht e madhe, por një rritje të vlerësueshme ka rritur elektoratin e ti, por është e vështirë për këto zgjedhje që besoj që të zhënërohet në një parti të dytë pushteti. Me gjitha të, ajo që ka rëndësi është që duhet patur, Pasoku ka një, dhe gjithë politika greke ka një veçori të veçantë. Ato që janë strukturat partijake. Pasoku edhe pse ra nga pushteti dhe u zhënërua në një parti të e treta në një periudhë vajti dhe parti e katërt në skenën politike greke,
ka mbajtur, ka dhe ka vazhduar, ka mbajtur ato që janë strukturat shoqërore dhe strukturat e grupeve të presionit, si që janë sindikatat. Është në dorën e pasokut, ajo ose të partis, të gjitha strukturat e presionit kundrejt qeveris. Dhe shumë e rëndësishme në Greqi, vazhdojnë sindikatat ka një rol jashtëzakonisht shumë të fort dhe presioni kundrejt gjithë qeverisë. Por kësaj herë nuk kueci presioni se kanë parasysh aksidentin e tmerrshëm të trenave me një bilanc tragjik. U duk se mund kishte një farë ndikimi tek demokracia e re. Dhe jo vetëm kjo, po edhe skandali i përgjimeve, i cili ishte akoma dhe në këtë rast kishim humbje njerëzore dhe jetësh, nga ana tjetër kishim goditje të themeleve të strukturës ligjore të shtetit. Kështu që janë thuajse nuk mund të krahasojnë, po janë të rëndësishme që të dyja janë dy zhvillime shumë të rëndësishme që duhet të ndikonin disi. Nuk ndikuan, realiteti është që... Ose do arrinte shumë më shumë dhe kanë ndikuar. Realiteti është që njerëzit dhe populli i dha më shumë peshë asaj që edhe vetë partia në pushtet mbështeti në përmjet programit të ardhmes. Ajo që u investua ishte ardhmja, madje kishin edhe një logo ose një slogan, do thoshja të njëjtë me në Shqipëri me Partinë Socialiste, vetëm përpara dhe jo mbrapa. Dhe ajo që u investua më shumë demokracia e re ishte ardhmja, ishte programi ose rritja ekonomike në të cilën ka ose ndodhet Greqia, stabiliteti politik, stabiliteti ose forca e Greqis në arenën ndërkomotare, e cila vjen vetëm në përmjet një partije të vetme që duhet të ketë pushtetin, dhe në të rësin e programit ishte ajo që duhet parë, ishte qofte dhe ajo që në përgjithsi në politikën greke ndodhë që është toleranca e popullsisë kundrejt një mandatit të dytë. Kështu që të gjitha këto kanë lozur një rol, plus dobësisë që ka patë dhe Syriza në programin e saj. Progres, mendoj unë të pakten, nga gjitha jo marrëdhënie tensionuar që kemi pasur me Greqinë për shkak të, do me thënë, apo trajtimi jo i mirë e migrantëve, është 7 shqiptarë që garojnë në zgjedhje. Por 7 shqiptarë për 100.000 votuës shqiptarë nuk janë pak si shumë? Janë, në ratë parë duhet thëmë që, unë e kam thëmë dhe më përpara, është arritje. Nuk është repar që kemi kandidatë shqiptarë, është e përsëritur. Duhet thëmë që kandidatët në përgjithësi, ata të cilët angazhojnë në jetën politike të Greqisë, janë emigrantët të brezit të dytë. Emigrantët të cilët janë, tashmë nuk mund të quhen as emigrant, po janë brezi dyti i shqiptarve në Greqi, të cilët kanë arritur ose janë me një tjetër neotropi, me një tjetër filozofi, janë angazhuar në jetën publike të Greqisë, do vazhdojnë të angazhojnë në jetën publike të Greqisë. Sigurisht, po ka një ndryshim perceptimi se ata prap janë shqiptarë. Pa tjetër, me gjitha të duhet i pyesim ata se si ndihen dhe sa ndihen, dhe nuk marë përsi për të japë mendimin për ta, po ajo që unë... Kam përshtypjen kur pyet greke do thonë që shkandashit. Ajo që... Nuk e di. Nuk mund të japë një përgjigje për këta. Apo të mirët mund të shëndrojme njerë në grek. Por që nuk besoj se është kjo, në qofë se dhe... Këto janë në njerë stereotipet të cilat... kryohen, përpikjen të kryohen, egzistojnë, sigurisht që janë pjesë e gjithat i lëmi në të cilë ndodhemi. Me gjithat, kandidatët shqiptar kanë qenë dhe janë përfaqësuar kryesisht në partitë të majta, që janë më gjithë përfshirë se kundrejt të huajt, kundrejt minoriteteve. Ka dhe një shëmbulli është akoma dhe më shumë flagrant, jo vetëm në lidhje me shqiptarët, por edhe për atë që është minoriteti gjuhësor turk në Greqi, i cili është zona e vetme me ngjyrë tjetër në hartën e Greqisë, e cila zgjodhi, le të themi, përfaqësuesit e vendit që janë të inkuadruar brenda partive të majta. Tani pse nuk u zgjodhën? Është konkurrencë politike dhe edhe në Shqipëri apo në çdo sistem tjetër, dikush fiton, dikush humbet. Nuk është... Ne e zgjodhën Fredi Belerin. E zgjodhën ata që janë aty. Se kur themi ne është kush është ne. Dhe do thoshja që përfaqësimi i shqiptarëve në Greqi është do vi në një moment si pjesë e nevojës
qoftë komunitetit shqiptar, po qoftë edhe e gjithë Greqisë, e cila tashmë i ka përqafuar komunitetin shqiptar. Shqiptarët në Greqi, pas 32 vitesh, janë plotësisht në habitatin e tyre, janë të integruar plotësisht, dhe politikisht do vi momenti është e pashmangshme. Edhe një koment të fundit shkurt, të arenën ndërkombëtare duke të paktën nuk ndryshon asgjë, me gjasa edhe Erdoğan, me zhvillimet e fundit, po shkon drejt marrjes e një tjetër mandati, Mitsotakis nga ana tjetër, çfarë ndodh më pas mes Turqisë dhe Greqisë? Do të ketë ndonjë qetësi pasi të dy i mbaruan zgjedhjet? Të paktën njëri njëri tjetrin, dhe të paktën do jenë mendohet që do jenë për 4-5 vitet e ardhshme. Me duke qenë dy figura të njëjta, dy politika të njëjta, besoj se minimalisht njohin njëri tjetrin dhe lëvizjet e njëri tjetrit. Ajo që diskutoi më shumë ishte nëse në Turqi do vinë në pushtet opozita, dhe edhe pse qëndrimet kundrejt Greqis ose politikës e jashme janë paka shumë të njëta me politikën e zotit Erdoğan, me gjithatë duhet të hynin në një reformatim tjetër. Ajo marrëdhënie ndërmjet dy shteteve do jetë vazhdimisht, besoj, një marrëdhënie e cila do ketë ulje ngritjet e saj, me tensionet, me zbutjet, të cilat detyrimisht ndoshta një moment nuk e di se sa i largët apo i afërt do jetë, duhet të gjejnë një zgjidhje. Dhe zgjidhja kryesisht vjen për një arsye, shfrytëzimin e burimeve. Dhe kjo është dhe arsyeja kryesore e tensionit ndërmjet dy vendeve. Do vi ndërmjet të dyve, do vi ndërmjet të disave e të cilët do ndikojnë, kjo duhet parë dhe duhet parë dhe nuk besoj se do jetë dhe në një të afërt. Ase afrëm dhe aftës në periudhë avat mesme. Si do që të jetë, ato që situata ndërmjet dy vende ka një stabilitet, do jetë brënda një stabilitetit të caktuar, vendet të dyja brënda një organizate cila është ndërkombëtare, nuk lejon, sa do që të ketë tensione, nuk lejon të kapërcen vijat e kuqe, kështu që situata besojte do jetë të rriqe këput në të njëjtën situatë. Emilio, faleminderit shumë që ishe me ne. Ju faleminderit.